Gjatë vizitës në Holandë, Kryeministri Rama mbajti një ligjëratë në Institutin e Hagës për drejtësi globale mbi Europën, Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor. Në ligjëratën me fokus Ballkani Perëndimor dhe BE Rruga e Shqipërisë drejt Europës si destinacioni brenda nesh, Kryeministri Rama shpalosi filozofinë me të cilën qeveria shqiptare e sheh integrimin evropian si ndërtimi i Europës e vlerave të saj në vend. Europa për ne është ajo çka do ta quaja demokracia e përditshme në vendin tonë, dhe vedia se veprimet tona në çdo moment si vendimarrës ndikon jetën dhe mundësitë e njerëzve sot dhe brezave të ardhshëm, që janë gjeneratat e reja europiane. Vendosmëria jonë për anëtarësimin në BE dhe për integrimin e Ballkanit në BE ka të bëjë me dëshirën për të kontribuar në suksesin e një projekti ndërkombëtar brillant, që është Europa e Bashkuar, e cila bonë mirëqenien e miliona njerëzve dhe për sigurimin e një bote më të drejtë. Ky projekt është brillant, si rrjedhoje vlerave mbi të cilat bazohet, ndjeshmërive socio-kulturore dhe politike, që përçon dhe strukturës demokratike institucionale që synon të ndërtojë. Europa e Bashkuar vazhdon të jetë një projekt inovator, sepse ajo sfidon nacionalizmat e vjetruar dhe nxit erën e re të inovacionit dhe kreativitetit. Kjo mënyrë të kuptuarit të BE-s kërkon dy lloje veprimi. Të pari nuk do ta quajë kandidimin aktiv dhe të dytin vendosmëri për shtetin e së drejtës në secilin prej vendeve tona. Të dyja këto janë mënyra bashkëpunimi dhe reformimi, të udhëhequra nga vedia se ardhmja e Europës po ndërtohet në vendet anëtare, aqsa në vendet kandidate për anëtarësim dhe në vendet potencialisht kandidate, që do të thotë Ballkani Perëndimor. Kryeministri Rama më herët u takua edhe me kryeministrin holandez, nga i cili mori mbështetjen për procesin e integrimit.